piesa e un nază, să vogăl, un nază e vjetër ose un nază e vogăl, se tash un nază e madhe e shmande, por sigurisht është kryer në aks kryesor të qytetit, ka një numër konsiderueshëm biznesesh. Kjo është edhe arsyeja që vendosëm bashkarisht që ta financonim këtë projekt. Punimet përgjithsisht kanë ecur mirë, projekti është i plotë, duke filluar nga punimet nëntokësore, riparimet të KUZ-s, të ujësiesit, të shimblesave, plus pastaj trotuaret, ndriçim, gjelbrim dhe fasadat. Edhe fasadat që sigurisht ka nevojë, sepse janë pallate përgjithsisht të vjetra, të ndërtuara para viteve 90. Një pjesë kanë pësuar edhe shtesa, po, gjitha dhe fasadat. Do ketë unifikim fasadash, sigurisht. Ka disa prishje, për papur edhe këto mini sheshet, për të shndruar në mini lulishtë të vogla, me stola, me pe, për gjithë banor dhe pallateve. Edhe projekti e shqiptot me kërsi bicikletash, me ndryqim, me gjendrim, me fritim. Ka ndarë se mes? Jo, nuk ka ndarë se mes, sepse nuk e kishte gjërsi në duhet, që të nga lejon dhe për bërë një ndarje. Por thash, kjo më shumë është si një aks, thash i për qytetin, se sa si unazë, sepse këtu nuk lejojnë makina të rënda. Dhe më thënë, unaza është në në perëndim, unaza e madhe e qytetin. Po e letëson shumë trafikë. Kjo e letëson, absolutisht e letëson, edhe mendoj që do jam i zhvillim shumë të madhe, edhe bizneseve. Dhe nuk është puna tjerë se po bëjmë një gjëtë bukur nga pikpam një arkitektonike, urbane, të tjera. Por besoj do ketë një impak shumë të madhe edhe nga pikpamja e zhvillimit të gjithë tyre bizneseve. Edhe nga pikpamja ekonomike ka impak. Do të në projekte vjanë ato, ka dhe para do vishen me këtë lakën, të është kështë jemi tim punë, plus pas taj edhe shmire dhe fasadave, që të një bërë një provë këtu, paga shumë edhe me ngjyrat, me shopë, që ka nevoj të atë një sojtë. Kjo është paga shumë. Kështë pa fati është deri në ndorë, po besoj kjo kompania firma që po punonë, shpenë që deri nga gushti nga shtatori, besoj dhe e përfundojnë. Sepse edhe gjatë saj periude që ka qenë qikë vështirë, ta kam punuar të, kam vazhduar punën, nuk e kam dhe prerë. Në projekte Akura në bashkia ne jemi në fazën e vlerësimit dhe të segmentit fundit të ngjelur të kësaj unaze, që është nga zogu i zi deri tek stadiumi. Të cilë edhe të mbyllë dhe pasaj komplet unaze së bashku me gjithë segmentin që janë bërë me fondat e bashkisë. E nuk është të mbyllë të projekte, vazhdo në ka dhe një këtë pjesë. Këllë ato do pastrojë, gjitha do hiqe, ato komplet. Është gjitha është me biznesë, komplet, ka dhe para për të se janë. Deri këtu është projekti, këtë segmentin e kemi bërë para 2 vjetësh ne, përgjithsisht me bugjetin e bashkisë, deri në Zogu Zi, pastaj është ajo që është edhe drejtori, nga Zogu Zi deri tek stadiumi, edhe mbyllet gjithë unazën. Mbyllet me të njëjtin standard, si çertën, domethënë nga hyrja e fjerit aty. Me të njëjtin standard edhe jep vlerë gjithë kësaj pjesë së qytetit. Është vlerë. Jep vlerë. Ajo që jetaj që përëm kemë bërë, a? Jo, është kjo që kemë bërë, kjo është rrugë e stacionë e trendit, dhe të këtu. Ajo është e bërë kjo pjesa, një segment është imbaruar, edhe është proces versimi pasaj, nga të rrugë zi dhe eri në fundë, o të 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 me dëmtuar, sidomos fasadat e këto shtesat në pjesë janë dhe ta përfunduara. Në fund deri këtu, këto e kemi mbyllur këtë segment, këtë mbyllur parzjet, këtë segment, edhe të kryojmë dhe hapësirat e duga, edhe për trotuarin, edhe për korsin e bicikletave, nga të dy anët.
se ka korsi edhe këte edhe këte. Kjo është pjesë e projektit të qendrës. Edhe ky segmenti këtu. Në urën e rejtë të bëma ty, si nojnë që të lidhin të ashtu një pjesë të gjithë mjedeve të lagjes në maj, komplet për të anëzirë këtu dhe për shmangur disi trafiku në qëndër të qytetit. Edhe duke parë me perspektivë gjithë të zhvillimin e zonës këtu, kjo ura përstoj se ka përfunduar, vetëm do bëhet lidhja të ashtu e segmentin edhe këto trotuaret gjitha janë lidhja të përfunduar. Nuk kanë ngellë vetëm 56 metra dhe fundit të betonimit të skarpateve edhe sistemimit tyre plus trotuaret. Në dhe kërë fundi i projektit. Kërë kemi aty mbi urda, shi do shikojmë fjeri dje dhe fjeri sot. Si ka qenë gjanita dje, edhe në këtë pjesën këtu, edhe pse jemi në qëndër. Edhe gjithë kjo punë fantastike që është bërë që si u shndëruar. Sa ajo që dilte gjanica. Do të thuhet vazhdimi i projektit me trotuarin, me shkuporin, me eskavatorin i disë dy urave për sëritet, ajo shkallarja që kemi bërë atje për sëritet dhe nga krau këte aty kemi planifikuar si që kemi thënë palatin e sportit gjitha i sheshi aty në koda një kjo është që të kujtojmë si ka qenë ja. Kjo është që ka qenë e këtu si deri këtu vazhdojmë projektin. Kjo, unë veqove dyrë në fund, dherë të ure sheqit, ajo bërë në sartë, ajo bërë të dikë dhe kjo të teme e kjo. Jo, du të bërë pa tjetër, du të bërë pa tjetër, du të bërë naturale, jo më me betonale. Po, me betonë përse përse të bërë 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 gardet e shpive ka ndarë deri një gjatë, deri hap gardet, të pastrojë. Mos bëhet një shëtitore tip shteku në natyrë, mos bëhet një shtek me i kanë, shumë vënde i kanë shtek për kaluar njerëzit normalisht, po në natyrë, me gjelbërime me natyralit. Me gjelbërime, po, me të mekshu në paka në kuri, në qera, në kuri. Të gjërat dhe pasarat për të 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 të. Edhe me po, do mbushet me shkure, po. Lule me që t'kjen element. Do mbushet me shkure, në edhe se e mbajnë ato, në nga ne e lidi të dhejo dhe t'kjita. Këtë besoj do jemi në... Po ato, është mi një skarpatë të mbushet me... Me shkure. Me shkure, element të tjerë që mund t'kjen
popa, pa kje. Baj. A tje dhe besoj nga vjeshta dhe ta ashtu dhe. Dhe ta shi si gjell të apë, nga vjeshta dhe ambushu dhe dhe nke. Kjo pjesa është shesh nga pasë që është nga vendosur e këto spodë, shumë të vëllatën të dhe shumë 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 të dhe